Është marrëveshje politike që duhet me pas ose konsensus me subjekte, sepse kuvendi e zgjedh. Dhe askuj s'mund të më drejtu gishtin se kush është më pak ose kush më shumë fajtor ose kush duhet kush nuk duhet, domethënë me propozu. Pajtojmë absolutisht me Alinin që opozita duhet me pas një kundërkandidat, sepse është strategji jashtëzakonshme politike. Tek e fundit kur shkon në votim sheft, asnjëherë s'mundesh me ditë rezultatin. Sepse në raundin të tretë me 61 vota, me votim të fshehtë. Në fakt edhe duhet patjetër edhe si për çështje procedurale, patjetër duhet me qenë dy kandidatë. Po, ama edhe shkon në votim. Edhe votimi i fshehtë është. Edhe votimi i fshehtë detyron që i bën pse mos me provu opozita nëse s'ka pajtim. Që ta çetu se ka bërë interpretim gabum sipas meje, po mirë, tash ajo është nëse nuk ka pajtim për një figurë konsensuale dhe Kuvendit i sillet një kandidat, pse opozita mos me propozu një tjetër. Që në esencë ndoshta në farforme kishin ndruar mendimin e deputetëve që në mënyrë të shehtë votojnë pro atij kandidat. Asnjëherë nuk i dihet rezultatin nëse ka një përfaqësim ose një shembull Rama, kë mund ta nxjerr opozita? Po për shembull, pse të mos kandidat Ramush Haradinaj, i cili është problemi? Që ai ka shfaqur ambicie haptëzi para zgjedhjeve dhe aktualisht. Pra nëse flasim për kontribut për vlerat luftës së kretë të tjera, Ramush Haradinaj besoj figurë përgatitur politike apo flasim për kritere, po. Përvoj sot dush politike, background ushtarak, apo background luftës, indjekon katërsia, background politik, gjithë shka tjetër në esencë kupton që nëse s'kan të nominuar tjerë partit opozitare, kanë një mundësi, sepse i njëti ka shfaqë ambicie. Por të bërë president kushtim dush me shfaqë dhe ambicie, me pas gatishmëri. Së mund është njerët me zonë me thonë, hajde për t'jap 30 në shkrim me hinë, se nuk ndodhë shtu. Kur po flasim për figurat përveçme, shamu përmen Lulzim Jashari, i njëjti nuk ka ambicie, ka dhënë haptëzi, nuk është